Një tjetër çmim special i përvitshëm në spektaklin tonë, falë bashkëpunimit dhe suksesit me një nga klinikat më të mira në Shqipëri dhe Kosovë, do të shpallim çmimin Miss Kate dhe sapo përmend këtë emër të vjen ndërmend ai, doktori i të bukurës, Skerdi Faria, të cilin e ftoj në skenë. Mirëmbrëma, doktor. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Është kënaqësi edhe kësaj radhe që t'ju shoh në këtë sallë plot me njerëz të bukur, të veshur bukur, të parfumosur, të rregulluar, edhe ti mbi të gjithë. Edhe të gjithë vajzat këtu, njëra më e bukur se sa tjetra. Edhe këtë vit kemi vendosur të japim, si gjithmonë, Miss Kate-in dhe kemi zgjedhur midis të gjitha bukurosheve Angela Tanuzin. Të them drejt një fjalë tjetër. Përveç se disa benefiteve që përfiton Angela, këtë vit kemi vendosur që t'i japim edhe një dhuratë ekstra për Miss Kate-in në Miss Universe. Do të marrë edhe një bonus prej 1000 euro dhuratë. T'i gëzosh, Angela. Suksese, faleminderit, doktor. Mirupafshim, faleminderit juve. Faleminderit, doktor.